Blej tash apo sa fat për ty. Prit, a shkoj ta ha, prit. O Sam, për zotën masi e këtu, masi e erdhe, se unë, ti e din o Sam, kom hallet e mia e jam familjare me problemet e mia, streset e mia, prej më thuj Aronit o vlla se ky bani be edhe parë, tha unë kom. Ka me ardhë me pi kafe me ty, Arush, edhe hiç mos ki dert. Jo, tha nuk e fali Arushën. Prej më thuj masi e këtu, merre me babën o vlla, gjallë është, unë. Unë i thash Aronit, nëse kap Arushën për qatë fjalë, je ke kap për famë. Ai dal zot as i dal o punë për mu, po ky të merret me babën tem se për zotën nuk më merr vesh o Sam, se ja kom thonë edhe para unë. Ta kom thonë edhe ty, ta kom thonë edhe ty në privat Sam, të kom thonë baba jem nuk më merr vesh o vlla, i kom thonë edhe Arush. Jo, për zot as e mua as jemi vallai. Arush, shefe, e këtë e këtë e kam do me përdorë ty. Veç e këtë, he. Masanej, nuk ka. Ë, çka është e mira, ata marrin me lehtësia shumë. Po di unë çka është ajo. Edhe për Po ja person profesionale, po e fut tën parush prej. Ku ti fut ato tu, prej. Ja, për milic Arush. Ja, edhe për punë të Kosovarëve, Sam për zotën nuk i kom sha. Arush, po ta çu leshën e vlog, Arush shefe. Ja, ta Edhe u guta pak. Të kom një e mirë, ti e zdia të ka një Aroni. Ti nuk i ke sha, ti nuk i ke sha Kosovarët. Jo, për zotën. Për zotën, sa ti bedili toskë, nuk, nuk i ka thonë ti hajt manina, se unë i kom dhëndrat Kosovë, i kom gruan e miq të Kosovës. E ti ke thonë një atyne Kosovarëve që a ka gjuhën filon fistekut, boll mirë ja ka ba kë kë, një aty, edhe ajo gabim, ajo është gabim total. Ajo Mirë. është gabim. Ashtu saj pra, o. Okej. Tashi a on gabim asa aty Sam nuk e di, po unë e Ama kom sa jo Sam se atë prapë se ata që Kosovar, Shqipërisë nuk ka thonë, nuk ka thonë ky Kosovart, Kosovart, përgjithësi. Edhe ka thonë, nuk kom respekt për Kosovart, nuk kom gja me Kosovart, i dua Kosovart, ama një ta Kosovart që ka i gjujnë filan fistekut, e ka thonë qatë fjalë, që s'po Po mundi me si thonë. ka si gjujnë filan fistekut? Për zotin një njërë që Sam, të ti je zgjuar, a, një Sam, je njërë, zgjuar, një gjë njërë që të qa, i gjua ti le. Që nga momenti që ti ndan, që ti nga momenti që i ndan je intrigant e lik. Edhe mbrapa i përcakton vetëm këta, je shumë i keq. E ti e të kupton çfarë do të thuaj. Unë e thash që gabim. Se ti thuj, Po, gabim. krejt ata Për që e mua kanë gjujt, gabim. krejt ata që e kanë gjujt kaprollet, na pe kuptojmë. Po Po. vetëm Kosovarët që e kanë gjujt kaprollet, pse s'po thotë shqiptarët? Jo, Një ata ka thonë, ka mujt me thonë, Arusha pra një shqiptar, vllazër ta që i ka gjujt një fillan fistekut, ka duhet mu pasapit krejtve, pa më përmen kur kanin, okej, si që thënua kush. Ata i kom thonë edhe prapë, Arush është gabim, o E kanë gabim, bërë edhe jashtë në kesh, valla, tu përmend Kosovën shumë valla. Çka kanë o valla këta njerëz? Sam? Nuk e di, Allah, nuk janë një ata gifterat atina, nuk janë Kosovar, o Arush. Nuk janë vllazën Kosovar, ata nuk janë shqiptar Kosovar, nuk janë Dardan ata. Nuk janë. Çe janë ata? Ata janë, nuk janë, nuk janë Dardan ata, o Arush, çaj janë një dy vetë, nështë që donë me marrë famë, e ka qef me marrë një famë, okej, shu interesot, bë, tha ja sha nonën atina, derisa të merr një followers. Ama 99% nuk i ke Kosovar një ata që gjuhin të aj, o vlla, ta epi besën e Zotit, se di une, i një. Unë Tash, kam kështu se unë kam kështu se e ka shoh vetëm Kosovë, si Shqipëri. Janë Kosovë. Për ja, ja, zotën na, se ti, ja, na, se ti ka sha shokun më të gusht. Për Zotin e madh e di veç na kam më zemër se s'kam çfarë bën. Ja, më burrë, prerat. Ko kom Prerat, sha? se, na, ky ka thot për ato, se jo për ty. Ka thot për atë filan pisteku, se jo për ty. Për zotën tonë Kosovar janë o Sam që ata si gjujnë kaprollit dem Jo baba. vallaj, jo vallaj, të një getë Lugins. Po leti gjujnë se Të nocit, Për Shqipëri. Zotin- Tërnovci, Tërnovcit, Lugins, Bujanovcit, të njonë. E këqyra nërë profil aty që kanë Bujanovcit, Tërnovcit, të janë të Lugins, shqiptarët Lugins. Ata kanë vetin vlla se janë një venit, janë miq me ta, edhe u krye muhabeti Arush. Po edhe pse i gjuaj, Arush, është gabimi unë me isha, ai njerë që i gjua atina, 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 o gabimi jem, çfarë po më duhet mua? Çfarë po më duhet mua vlla? Po ma gjeni mos me ta shoh aty Samin që të gjuhë. Po se, të kom thonë 100 herë. Unë kom bo gabim o Sam aty, e di pse, se vetëm ju, vetëm ju kanë shtue, vetëm ju kanë shtu gifterat, se s'unë ja kom hjek kurnja. Fatmiri, Fatmiri si i saj gjunë. Ku? Si gjunë me Fatmiri, Fatmiri ja ke sha, po thoj? Ja, se ka sha. Fatmiri një jo, Fatmirin e kom zemërs, a Fatmiri e din. Edhe tash, mujti Fatmiri me nej me Arushën derisa të kryen lojnat, mos me shkua fill te kapo. Dhe mujti aty. Bravo. Mujti për zotë, aty gaboj, tash une, për zotë nuk ta foli as renën, as haku nuk ta.